Ministria e punve të brendshme në votimin e sotëm të rejthit të dytë të zgjedhjeve lokale nuk ka registruar shkelje më seriose të rendit dhe qëtsis publike. Zëdhën si Ministrisë e punve të brendshme, Toni Angelovski, në konferencë për shtyp theksoj se e ja registruar tre raste të fotografimit të flet votimit, si që tha që ndodhje dhe në rejthin e partë të votimit kur pati 10 raste të fotografimit të flet votimit. Fotografimi flet votimit sot është registruar në shuto orizare, në shkollën filore 26 koriku në Cërniqe dhe Probishtip, nga Ministria e punve të brendshme me bëjnë thirrje që të mos fotografohen flet votimet sepse me atë shkelin ligjin dhe do të sankcionohen. Theksohet për një shkelje të rendit dhe qesis publike në shtu të orizar ku një person ka paraqitur së sulmuar nga disa persona. Policia si qëta Angelovski ka dalë në teren është arrestuar një person dhe vëpunohet në ndryqimin e rastit. U bërithiri e partive politike dhe i tharve të tyre të përmbahen nga qëfardole incidentesh, nërsa qytetarve të paraqesin nëse vrejnë paregullësi.